për të folur me mjekun imunolog Gens Sulçebe. Cilat janë sekretet e imunitetit shqiptarve? Teksa përpiqemi sigurisht dhe nga të detyruar nga halli në këtë situatë për të kuptuar më shumë edhe se si funksionon jo vetëm imuniteti i njeriut në përgjithësi, po ndjes edhe imuniteti i shqiptarve me karakteristikat që mund të kemi ne. Si është duke u përgjigjur sistemi ynë imunitar ndaj COVID-19, a duhen ndërmar disa masa të tjera përveç atyre që janë të rëndësishme dhe kryesorit izolimit edhe distancimit social? Mutacionet që shkenca thot se po pëson virusit çdo 15 ditë, a e bëjnë atë të detyrueshëm më të rrezikshëm? Më thënë, cila është përgjigja për këtë? Çfarë ndryshime shpëson ky virus teksa përhapet nga një person tek tjetri? Detyrimisht do të jetë më i rrezikshëm për ne apo jo? Janë më rëndësi për të ditur dhe për të pasur më shumë informacion. Kemi shumë pyetje që ja bëjmë profesor doktor Gensit këtë mëngjes nëpërmjet një lidhje Skype. Profesor Gensi, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Faleminderit. Profesor, gjithmonë kënaqësi t'ju kemi në studio. Edhe duam ta nisim atë që duhet si një tezë edhe pozitive deri diku, me faktin që ju jeni partizan i imunitetit të tufës, siç ju e quani, por duke konsideruar dhe shifrat në vendet e tjera, qoftë edhe në Wuhan, të infektuarve atje nuk shkojnë më shumë se 10 deri në 12% e deri në 20% e popullatës, ndërkohë që ju keni thënë se është e nevojshme deri 60%. Na e shpjegoni pak më shumë pse është kaq e nevojshme që të krijohet imunitet që ky virus të dobësohet dhe mos jetë më kaq i rrezikshëm. Po, me pak fjalë, duhet dim së pari që nuk kemi të bëjmë me një dëshirën tonë. Do të thonë e duam apo se duam imunitetin të ashtuquajtur të tufës. Është një proces biologjik i natyrshëm dhe i pa evitueshëm. Do të thonë që ne popullata jonë, një popullatë e caktuar, të mbrohet ndaj një infeksioni të ri të pa njohur nga kjo popullatë, duhet që të paktën 60% në rastin e këtij infeksioni e kësaj popullate të ketë krijuar imunitet duke rënë në kontakt me këtë, duke rënë kontakt qoftë nëpërmjet vaksinës, e cila për fat keq akoma nuk është zhvilluar, qoftë nëpërmjet një infeksioni natyral. Pra, ky është një proces biologjik i pa evitueshëm. Ndërkohë ju përmendët problemin e Wuhanit të Kinës, ku sipas të dhënave mund të kemi 10-20, ndoshta edhe më tepër përqind të popullatës që është e imunizuar. Për këtë arsye pikërisht që edhe lëshimi i masave shtrënguese në këtë në Wuhan, pra po bëhet në mënyrë shumë graduale, në mënyrë që të mos kemi një val të re të ringritjes së infeksionit, sepse padyshim me lirimin e masave shtrënguese do të ketë patjetër individ të cilët do fillojnë të qarkullojnë sigurisht lirshëm, por do të kenë akoma bartës të infeksionit dhe ta shpërndajnë të infeksion. Pra rreziku i rifillimit të infeksionit është gjithmonë është prezent, por aftësia, domethënë e sistemit shëndetësor dhe atij dhe të masave shtrënguese është ky infeksion të shpërndahet në mënyrë sa më graduale që të mos kemi vala, maja të sëmundjes të kapin një numër shumë të madh të individësh. Pra, pak a shumë dhe strategjia që po ndiqet në Shqipëri ka arritur që të bëjë një rritje shumë të ngadalshme. Ne jemi akoma në fazën e rritjes. E ka izoluar një farë mënyrë. Pikërisht, virusi nuk shumëzohet. Në qoftë se ai nuk shkon në individ, ai nuk transmetohet dot në një individ tjetër. Por puna është që ky transmetim, pra nga individi në individ, të jetë sa më i ngadalshëm, edhe sa më pak njerëz të smuren në të njëjtën kohë, që të mos kemi dëmtje nëpër institucione shëndetësore, por pa aq sa shërohen ose e kalojnë të infeksion pa shenja, po aq mund dhe të smuren me forma të ndryshme, edhe mund dhe të shkojnë në spital. Dhe kjo duhet evituar në maksimum, pra shtrimin në spital, shtrimet në spital, për arsye se janë vatra infeksioni, edhe mund të që ecuria e smundjes në spital mund të jetë e rëndë pikërisht sepse largohet individi nga jo ambienti familjar, qetësia familjare, dhe sidomos sigurisht që edhe hospitalizimi është një stimul jo pozitiv për secilin. E qartë. Next strain
profesor, është një projekt burimesh, laboratorët anëmban botës kontribuojnë me atë që quhet sekuenca gjenetike virusesh të mbledhura nga pacientët që kanë apo kaluar COVID-19, të cilat Nextreni përdor për të shpjeguar evolucionin e kësaj epidemie nëpërmjet hartave globale edhe tabelave filogjenetike. Tani, deri më tani Nextreni ka ulumtuar rreth 1500 gjenomat koronavirusit 3 edhe të dhënat që janë mbledhur tregojnë se si ky virus po pëson mutacion mesatarisht çdo 15 ditë. Çfarë do thotë kjo për ne, doktor? A do të thotë që këto mutacione po bëjnë virusin më të dëmshëm? Së pari duhet të dim të kemi të qartë që ky virus tashmë e ka bërë një mutacion shumë të madh. Po. Pra, nga një virus i cili ishte në kafshët, ai ka ndryshuar atë genomin e tij, pra materialin gjenetik të tij, që është acidi ribonukleik, edhe tashmë është bërë agresiv për njerëzit. Pra, një mutacion madhor. Po dihet të gjithë këto viruse që kanë këtë RN, meqenëse është një RN shumë e thjeshtë, shumë bazike, këto psojnë mutacione të mëtejshme, po këto mutacione të mëtejshme janë mutacione të vogla, të cilët nuk mundet, asgjë nuk është e pamundur, por nuk besohet në përgjithësi që të ndikojnë në rritjen e agresivitetit, sepse ky agresivitet pra është tashmë i arritur në maksimum. Po. Pra virusi ka fituar ato ndryshime të atyre proteinave që kapen në qelizat e organizmit. Mjaft dhe prandaj ai bëhet shumë infeksios dhe s'ka se ç'të bëhet më tepër se kaq. Madje mund të mendojmë se mund ta humbi pak infeksionin, por jo të bëhet më i rrezikshëm. Që të çfarë do lë mutacioni të psoj më rrezik më të madh se sa ky aktualisht nuk mund të ketë. Këto janë mutacione të vogla që në gjuhën të thotëm shkencore i quajmë drift, ndërsa mutacioni i madh i cili bëri që ky virus të jetë agresiv, të jetë patogjen për njeriu, quhet shift, është një mutacion i madh pra. Dhe këto janë të vogla që ndodhin sepse janë të brenda llojit. Dihen edhe për viruset e tjerë njihet ky fenomen. Doktor, ndërkohë që në katër vende të botës studiuesit po analizojnë edhe po bëjnë teste në lidhje me një lajm pozitiv që duket se është një mundësi e mirë për të kuruar dhe për të ndaluar për hapin më tej të infeksionit që vjen nga COVID-19, por edhe kurimin e kësaj sëmundje nëpërmjet të vaksinës së tuberkulozit. Si e shihni ju, është ky një lajm që mund të jetë pozitiv, mundet të për sa kohë nuk kemi një vaksin për COVID-19, paktën kemi një anë tjetër të medaljes që duket se na jep pak shpresë. Tani, duhet dim se ky infeksion që ka shkaktuar këtë pandemi, pra epidemi botërore, ka 3 muaj që po zhvillohet. 3 muaj dhe është një kohë shumë e shkurtër që në këtë 3 muaj të dalë një medikament ose të dalë një veprim mjekësor, i cili të jetë efikas ndaj një virusi pothuajse fare të ri. Pothuajse fare sepse është ngjashëm me një SARS të mëparshëm që në 2002-shin është ka shkaktuar një epidemi më të kufizuar edhe në Kinë. Pra, në këtë drejtim po merren bën kërkime dhe po gërmohen edhe të dhënat e mëparshme për të bërë të mundur që ne të ulim, do të thënë aftësinë patogjene dëmtuese të virusit në organizëm. Po provohen shumë medikamente, po flitet për shumë medikamente, të cilat dhe po rekomandohen tashmë të përdoren pa bërë ato provat klinike të verbra të dy fishta që janë të domosdoshme për të provuar me saksi efektin e një medikamenti se s'ka kohë. Po situata e kërkon një gjë të tillë. Po sigurisht, pra, dhe të gjithë këto medikamente që po përdoren nuk janë të sigurta për efektin e tyre, duhet të themi të vërtetën. Një mundësi është edhe dhe ka dalë në skenë, si thua, edhe mundësia e vaksinës së tuberkulozit, e cila përveç mbrojtjes ndaj tuberkulozit, duket se bën një nxitje të sistemit imunitar, pra në mënyrë jo specifike, që të mbrohemi edhe nga infeksione virale. Është një dhënë që është vënë në dukje disa vite përpara dhe tani ka dalë prapë në pa. Dhe disa ekipe, siç thatë ju, 4 ekipe në botë, ndërto ajo që përmendet në radhë parë është një ekip në Holland, kanë filluar studime pra të dy fishtat të verbra, pra në dy grupe të ndryshme, njëri grup i jepet vaksina e tuberkulozës dhe grupi tjetër i jepet diçka e ngjashme.
ndërkohë që edhe studiusi nuk e di se kujt i jep njërin dhe tjetrën, dhe kjo është bërë në Holland në dy grupe nga 500 punonjës të shëndetësisë, dhe është bërë vaksinë tuberkulozit dhe do ndiqen këto persona për një periudhë kohë, një muaj, dy muaj, tre muaj, besoj sa të vazhdojë epidemia, në mënyrë për të parë sa do smure, nëse do kenë probleme nga ky infeksion pra i fundit nga SARS-2 në grupin që ka marrë vaksinën dhe ato që nuk e kanë marrë. Por është një studim që do shifet, do pritet, domethënë disa muaj, 2-3 muaj, në mënyrë që ne të shohim efektin e këtij mjekimi. Pra, të gjitha këto janë, si thua, prova klinike, të cilat janë të domosdoshme dhe duan një farë kohë që ne të kemi të dhëna të besueshme për efektin e tyre. Ndërkohë që do të presim padyshim, shpresojmë që të për vaksinën. Vaksina është ajo që do zgjidhi, domethënë, problematikën e këtij infeksioni, e kësaj pandemie, por edhe për vaksinën është e njëjta gjë. Madje vaksina do akoma më tepër kohë, për arsye se ajo do aplikohet në individ të shëndosh dhe duhen parë, në radhë parë që kjo mos jetë dëmshme, kjo është kyçore, dhe në radhë dytë sigurisht do të studiohet efekti i saj në zhvillimin e përgjigjes imunitare efikase ndaj këtij virusi. Ajo që do pyesim tani, ndoshta u dha përgjigja tek ajo që sapo përfunduat, profesor, po vaksina tuberkulozit BCG-ja në Shqipëri është bërë që nga vitin 1926, ndërkohë që është edhe pjesë e kalendarit të vaksinave të detyrueshme. Ka një teori dhe njerëzit e mbështesin, disa mbështesin që ka një lloj përparësie që na jep ne si shqiptar, duke qenë se e kemi në kalendar të detyrueshëm, na qetëson disi, duhet ta hedhim poshtë, nuk duhet i mshojmë më këtij fakti. Nga ana tjetër, lidhur edhe me këtë, sa besim duhet kemi ne te genet e imunitetit të popullatës shqiptare, te genet tona? Po, vaksina në Shqipëri aktualisht e ndaj tuberkulozit është një vaksinë e detyrueshme që jepet që në fëmijët e porselindur. Dihet se kjo vaksinë mbron deri në 10 vjeç, madje mund të mbrojë deri në 20 vjeç, por në moshën e rritura dhe dihet se ajo nuk mbron. Por nga ana tjetër duhet të pranojmë që moshat e rritura, dhe shpresojmë që moshat e rritura mbi 60 vjeç, që janë moshat më të prekur nga ky infeksion, shpresojmë që të kenë në kontakt me këtë. Jo vetëm të kemë për vaksinën, por ajo tashmë nuk i mbron më, por të kenë në kontakt me këtë bakterie të tuberkulozit, për arsye se edhe ky para disa 10 vjetësh ka qenë qarkullonte në Shqipëri. Dhe pra të ketë një kujtesë imunitare, në mënyrë që kjo pra imuniteti të përgjigjet në mënyrë më efikase ndaj virusit. Kjo është një shpresë, por ne nuk kemi fakte se si do reagojë. Kemi parasysh se edhe faktin se edhe në Kinë për shembull vaksinat e tuberkulozit është detyruar dhe kjo në fëmijët, por nuk pengoj për hapjen e virusit infeksionit të rriturit, sigurisht, po të fëmijët në fakt nuk janë prekur në kit, që të themi të vërtetën. Për sa i përket geneve të imunitetit, duhet kemi të qartë që genet e sistemit imunitar në mënyrë të natyrshme kanë një diversitet, një shumëllojshmëri shumë të madhe se të gjithë genet e tjera. Kjo për arsye për të ruajtur mbijetesën e species. Në qoftë se ne do të kishim vetëm një gen dhe shumë pak gene që përgjigjen për japin përgjigjen imunitare, atëherë do të vinte një shkaktar i ri dhe do të shuhej kjo specie. Kjo garanton mbijetesën e species. Pra, ndaj çdo infeksioni, për shembull ndaj marrim për shembull infeksionin ndaj gripit, disa mund ta kalojnë në këmbë, themi ne, pasi shënjë. Disa mund të japin një temperaturë të zakonshme pa probleme, disa temperatura dhe shenjat janë më të theksuara dhe duhet të shkëputen nga puna për një farë kohë, nga aktiviteti normal, disa të tjera mund të bëhen edhe rënda, një sasi e vogël. Dhe dihet që vdekshmëria edhe nga gripi shkon 0.1%. Me këtë do të them që kjo shumëllëshmëria për gjithë imunitare është vetë në natyrë në çdo popullate, por nga ana tjetër dihet që popullatat të caktuara homogjene në një territor të caktuar kanë një ndryshim për sa i përket shpejtësisë së këtyre geneve me popullatat në rajone të tjera. Për shembull, popullata shqiptare padyshim genet e sistemit imunitar, siç janë genet e HLA-s, pra të geneve të pajtueshmërisë indore, janë të ndryshme nga ato të Kinës ose të Evropës veriore. Pra,
nga ana statistikore, ndërsa janë shumë të afërta me shpejtësia e tyre me genet që në vendet fqinja, Greqia, Maqedonia, Bulgaria ose edhe sigurisht Kosova, që i kemi të njëjta, mund të themi, atë shpejtësinë e këtyre. Kjo do të thotë që ne, po themi, hymë në këtë epidemi, ndaj këti mikroorganizmi, në njërën mënyrë se dhe popullatat fqinje. Por, duhet kemi parasysh se kemi të bëjmë tashmë me një mikroorganizm në fare të ri, dhe në këtë ras, ana gjenetike bie pak sfumohet, pak të delë pa agresiviteti i virusit të ri. Sepse, do themi se gjithë këto popullata botërore nuk e kanë njohur deri tani këtë virus. Në qoftë se shekulli i kaluar ka qenë, mund të themi, shekulli, mund ta themi, i virusit të gripit, të influencës, duke pas parasysh se ka filluar shekulli i kaluar me pandeminë e madhe të influencës të ashtuquetur spanjolle, por që ka filluar në fakt në Shtetet e Bashkuara në 1918 dhe pastaj i cili ka bërë shumë viktima në atë kohë, por pastaj ka krijuar një stres imunitar në popullatën botërore dhe më pas ka vazhduar her pas here të kemi epidemi gripi, por pa lënë thush vdekshmëri të lartë, sepse tashmë ishte krijuar një lloj rezistence. Ky shekull, mos e duket, po fillon me një virus të ri, siç është virusi i koronavirusit. Pra virusi SARS që ka filluar SARS-1-shi që u shfaq në 2002-shin, dhe pastaj edhe ky SARS-2-shi që është shfaqur tani. Pra këtu në pah del, si thosh, agresiviteti i këtij virusi të ri, i cili rrjedh nga ky mutacion i madhor që ka ky shift madhor, pra që ka psuar ky virus, edhe që tani është më agresiv dhe te kalon dhe ato mundësitë gjenetike. Por unë mendoj, sepse që sistemi imunitar me një reagim normal do të përballoj këtë e përballon me sukses të infeksion, sikur të ishte një grip i fortë, por duhet kemi parasysh se sidoqoftë ky lloj virusi ka një gjë më tepër se sa gripi i zakonshëm, sepse ka një afinitet për qelizat e rrugëve të frymarrjes dhe jep direkt një prekje të mushkërisë, një pneumoni e cila, do të themi, me një reagim imunitar normal shërohet, kalon pas një pasojë dhe vetëm një përqindje shumë të vogël individëve që kanë një sistem imunitar të dobësuar dhe patologji të tjera, po, në moshës ose sëmundjeve shoqëruese, kjo pneumoni mund të jetë më avancuar dhe mund të japë probleme në shkëmbimin e gazeve dhe në mbajtjen e një niveli të mjaftueshëm të oksigjenit. Doktor, qëndrojmë një moment tek transmetimi dhe te agresiviteti i këtij virusi. Ka teza nga ekspertë shumë në botë që thonë se nëse kontaktin me COVID-19 e kemi në përmjet spërkljave të përshtymës, ashtu siç edhe është konfirmuar që është transmitimi më i fort, edhe simptomat dhe agresiviteti virusit do tjetë më i madhë, ndërkohë që nëse e marim në përmjet sendeve të ndryshme, si që janë dorezat e dyreve për shumbull, ka një farë zbehjeve të agresivitetit të virusit. Ky është një fakt i njohur edhe për infeksionet të tjera, po edhe tani edhe për këtë infeksion, që shprehen shkencëtarët, edhe në varësi të dozës. Në qoftë se ne këtë virus e marrim direkt nga spërklat, sidomos në qoftë se e marrim nga spërklat e individit të infektuar të sëmurë, që ka një tendencë shumë të madhe të atyre grimseve të partikulave virale, atëherë, si thua, kjo sasi e madhe virusi bën që kemi një zhvillim të theksuar të viruseve në qelizat e sistemit respirator dhe ky zhvillim i madh dhe i shpejt nuk i leko sistemit imunitar të reagojë si duhet. Në qoftë se këtë virus ne marrim në mënyrë shumë graduale, si thatë ju, qoftë kontakti me dorezat, me sendet e ndryshme, qoftë dhe rastësisht, sepse thamë që këto grimse virale kanë ato antigjenet që nxisin sistemin imunitar, qoftë në rrugë, qoftë kudo, dhe qoftë një virus jo i gjallë, virus i vrarësit, ato proteinet e tij që ne i marrim në mënyrë të padukshme mund të na nxisin sistemin imunitar dhe japin një përgjigje imunitare pa shkaktuar smundje. Pra një lloj vaksine, mund të themi, natyrale. Pra padyshim që kur merret doza të mëdha të virusit direkt, ato japin të t'japin një smushmëri më të madhe se sa kur e marrim në mënyrë indirekte, pra qoftë nga
grimsa virale të inaktive, se s'po themi të vdekura, po inaktive, jo, që nuk kanë aftësi të futen në organizëm, qoftë edhe nga sendet. Kjo shpjegon pse edhe personeli shëndetësor që është më rrezikuar me cmur, me këtë që me këtë virus, do të thënë që nxjerrë gjithsesi shumë të madhe virusi, është më rrezikuar se merr një dozë mjaft të madhe të tij. Kjo që tregon dhe një sëmundje të rëndë pra në personelin shëndetësor, gjë që nënvizon mbrojtjen jashtëzakonshme që ne duhet i garantojmë personelit shëndetësor dhe të gjithë të tjerëve që janë në kontakt me këtë virus për të mbrojtur pra dhe të mos shuar as infeksion, pa as mundshmëri të lartë. Pa diskutim. Nga Italia ka një teori edhe e thon shkencëtarët italian, gjaku, domethënë testet e gjakut me anë të cilave tregohet nëse je apo jo me koronavirus mund funksionojë si metodë edhe për të gjetur antitrupat. Tani profesor Genci, në këndvështrimin tënd, a duhet edhe ne të nisim të identifikojmë personat që nuk kanë shumë simptoma? Strategjia mund të funksiononte gjetjen e atyre që tashmë janë imun pavarësisht se në fakt nuk kanë pasur simptomat e smundjes. Apo jo, jemi të sakt kur e mendojmë këtë gjë? Duhet dimi gjë që ta kemi të qartë. Këto janë dhe rekomandimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë, por këtu janë unanim të gjithë shkencëtarët, gjithë kërkuesit që në këtë periudhë që jemi ne në fazën e hershme të infeksionit, që i cili është akoma në ngjitje, pra ky infeksion në popullatën tonë edhe në Europë është akoma në ngjitje, nuk ka kaluar kulmin akoma. Masat e vetme që të zbusin për hapjen e infeksionit janë është izolimi dhe distancimi fizik. Këto që po bëhen të ne. Përsa i përket depistimit ose kërkimit, testimit të virusit, kjo sigurisht që duhet bëhet, por këtë depistim duhet fokusuar në vatrat ku ndodhë infekcioni. Pra, aty ku dyshohet se një individ ka infekcion, por edhe në familjen e ti, në kontaktet e ti, dhe kjo vatrë të investigohet, të hetohet sa më gjërë, në mënyrë që të mbulojmë njësasi sa më të madhe të popullatës që mund të kenë në kontakt me infeksionin. Pra, kjo do jep mundësinë që të dimë njerëzit që janë të infektuar dhe të izolojmë ato dhe ato të mos bëhen përçues të infeksionit. Kjo bëhet nëpërmjet kërkimit, pra, siç bëhet tani edhe te ne në mënyrë aktuale, kërkimit të RNA-s virale. Mm-hmm. Pra, është një standard i artë që përbëhet që përdoret për këtë qëllim dhe që bëhet me ne me sukses dhe mund të themi të përgëzojmë epidemiologët tonë dhe infeksionistët dhe mikrobiologët tonë që po bëjnë një punë të shkëlqyer pra për kërkimin e këtyre vatrave, depistimin e cmurëve dhe gjetjen e testimin e tyre në laboratorin qendror të Institutit të Shëndetit Publik. Pra me këto metoda bashkohore. Depistimi masiv pra a tapetës si thonë italianët mund të ketë vlerë në një zonë të kufizuar. Dhe si që kanë bërë koranët, ato arritën të bëjnë, sepse ato patën një vatër të kufizuar, të identifikuar qartë, të vetme, cila ishte një kishë ku u identifikua se një person që kështë ardhur nga Kina, kështë shpërndarë të infekcionit dhe kështë shpërndarë dhe të tjerëve rrethërotën. Dhe ato e rrethuan të vatër sa më gjerë dhe arritën të bëjnë një depistim të fortë në të vatër dhe kufizuan për hapjen, por nuk ishte patën fatet që nuk ishte vatra të tjera. Nësa në rasin tonë, në vëndin tonë, ne kemi vatra të shpërndarë, nuk kemi të njëtë vatër të caktuar. Prandaj, depistimi i madh, do të thënë i përgjithshëm, do të ishte inefektiv, sepse në momentin që unë, për shembull, që nuk kam në këtë moment, ose juve, histori, kontakti me të smur, ose keni smur, në qoftë se ne testohemi tani, bëjmë testim, pra jo të targetuar, jo të shënjestruar, po të rastësishëm, atëhere, ne mund dalim negativ, probabiliteti më i madh dalim negativ, po kjo s'do të thotë që nesër pas nesër, nëse ne dalim në rrugë dhe ulim vëmendjen, ne pozitivizohemi. Pra, kjo nuk ka vlerë të bëhet në popullatën të pa rrezikuar, por duhet bëhet në popullatën që ka probabilitet ta ketë virusin, pra kontaktet edhe të smurët sigurisht. Tani, përse përket metodës, pra kjo është metoda që aplikohet sot. Përse përket përsektimit të antitrupave që ju thoni në gjak, këto të regojnë nëse ne kemi
formuar imunitet ndaj këtij infeksioni apo jo. Në këtë stad që infeksioni po ngjitet, unë mendoj që nuk ka kuptim ne të bëjmë studime të tilla, sepse kjo metodë nuk mund të përdoret për diagnozën. Në qoftë se kjo metodë për një arsye të thjeshtë, sepse akoma kjo është më e vështirë që të kolaudohet sesa metoda e testit molekular. Për arsye se antitrupat që prodhohen ndaj këtij virusi mund të drejtohen edhe ndaj koronaviruseve të tjerë, të cilët normalisht janë, ne jemi në kontakt, 30% e të ftohurit të zakonshëm e gripit sezonal bëhen nga koronaviruse të humane, pra të tjera, të cilët nuk e kanë këtë agresivitet si pyeri ju. Pra, kjo mund t'japi një atë që quhet një falsë pozitivitet të rrem. Dhe ne të kujtojmë se kemi antitrupa ndaj këtij SARS-i, ndërkohë që antitrupat janë ndaj koronaviruseve të tjerë. Nga ana tjetër mund t'japë edhe një pozitivitet negativ se që të krijohen këto antitrupa duhen disa ditë mbas infeksionit. Duhet pakën të kalojnë 5-7 ditë që dalin antitrupat e klasës IgM dhe pastaj të presim një javë tjetër që dalin IgG. Pra, ne mund të jemi në fazën e inkubacionit, që nuk antitrupa nuk kanë shfaqur, dhe nga ana tjetër, edhe këto antitrupa nuk shfaqen një lloj të gjithë njerëzit, të disa sipas në varësi të asaj aty variabilitetit të përgjigjes imunitare që thamë më lartë, të disa mund shfaqen më shpejt, në të vërtetë, por disa mund shfaqen edhe më vonë. Pra, kjo nuk është e besueshme për diagnozën, por kjo do të vlejë në fund të epidemisë ose mbas disa muajve, edhe pa pritur fundin. Do të thoja për shembull gjatë vjeshtës ose edhe gjatë fundit të për të bërë një studim të gjerë në 10,000 veta për shembull dhe përpara se sa përqind prej tyre e kanë kaluar këtë infeksion. Pra kanë antitrupa mbrojtës ndaj këtij infeksioni. Dhe kjo do na jepte atë përqindjen e imunitetit të popullatës, që quhet pra të ashtuquar imuniteti i tufës. Do të jetë 60% dhe në qoftë se ne kemi arritur këtë 60%, atëherë ne jemi të qetë sepse ky infeksion tani mund ta lejmë të lirë të qarkullojë sepse nuk do të preki 40% tjetër, i cili është i mbrojtur nga ky 60% që i imunizuar është i mbrojtur, sepse virusi po hyri në një person, në një individ i cili ka imunitet, virusi nuk shumëzohet, ai eliminohet më njëherë dhe nuk gjen terren ku të shkojë. Pra, e qartë, profesor. Jo, ishte shumë i qartë. Sikur se mikrobiologët shqiptar janë duke bërë punë të mirë, nuk e keni iden dhe ju se sa punë të mirë bëni në dhënien e këtyre përgjigjeve që janë shumë të vlefshme për ne, po e fundit fare në 10 sekonda. Ne e dim që është një periudhë ku duhet të qëndrosh në kontakt me informacionin edhe çfarë lloj gjeje del e re është me interes për të mësuar. Po ato librat që janë pas jush i keni lexuar gjitha, keni shfrytzuar këtë kohën për të doktori sigurisht. E gjithë të gjitha edhe për të rilexuar ndoshta. Tani librat mund të themi, tani për fat të keq janë pjesët e kaluara, ato janë më tepër të historisë së kaluar, se tani çdo gjë lexohet në mënyrë digitale, me të drejtën. Gjithatë libra sigurisht duhet i lexojmë sepse janë pjesë e historisë tonë patjetër. Absolutisht. Ne të falenderojmë shumë profesor. Faleminderit profesor, gjithmonë kënaqësi. Faleminderit. Do dëgjohemi dhe shihemi me siguri në ditët në vijim me profesor doktor Gens Sulçebe, mjek imunolog, për të na dhënë të gjitha përgjigjet të qarta edhe të detajuara të zbërthyra në molekula.